Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, dhe sot në 45 minuta do të vijojmë të mbetemi tek aktualiteti. Shumica në kuvend, opozita në protest është një panoramë që po përsëritet tashmë prej disa seancash. Pikërisht për të folur për qëndrimin e mazhorancës, unë kam të ftuar kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, zotin Taulant Balla. Mirëmbrëma, mirësere, zoti Balla. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Është një panoramë që në fakt nuk është se tregon një klim të qetë, ose më mirë le të themi, tregon një klim tensioni. Ju në parlament, ndërkohë opozita jashtë. Për sa kohë mund të vazhdojë kjo panoramë, zoti Balla? Unë sapo kthehem nga Elbasani, në fakt, ku bashkë me Loricanën kishim mundësi të inauguronim së bashku në kuadër të një projekti që fondacioni i tij ka për ndërtimin e fushave të mini futbollit për fëmijët, dhe jam shumë krenar që ju shtuam një prej kopsheve më të vjetra, po më me emër të Elbasanit, një fush mini futbolli për fëmijët e të gjitha moshave. Jeta vazhdon, detyrat tona dhe angazhimi ynë i përditshëm ndaj qytetarëve vijoni njëjtë. Edhe sot Kuvendi i Shqipërisë në mënyrë shumë normale vijoi agjendën intensive të integrimit të Shqipërisë son të përbashkët në Bashkimin Evropian, po të kemi parasysh se kishim dy marrëveshje të rëndësishme, që përfshin Shqipërinë me vendet partnere në kuadër të këtij procesi historik, do ta quajmë, të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Se çfarë ndodh në borrin e jashtëm të Kuvendit është... Po besoj duhet ju interesoj dhe ajo. Është diçka që po vjen në zvenitje të përditshme. Unë mendoj që maksimumit e 2-3 herë do ndodhi. Dhe gjithë shqiptarët e dinë që këtu nuk bëhet fjalë për një krizë politike, kurse si gjuha e përdorur dje nga presidenti i Republikës, nuk di se ku e gjeti presidenti krizën kushtetuese institucionale. Megjithatë, po çfarë është kjo? Se ju nuk e quani as krizë, nuk e quani këtë? Kjo është një krizë. Nëse s'është krizë politike, çfarë është, zoti Balla? Kjo nuk është një krizë, sepse krizë është kur institucionet nuk funksionojnë. Institucioni i Kuvendit të Shqipërisë është tërësisht funksional, madje me procesi i zëvendësimit. Në formë është funksional, jo në përmbajtje. Parlament pa opozit, edhe ju s'jeni dakord të keni. Lutem, procesi i zëvendësimit të grupeve parlamentare të opozitës me deputet, po nga listat e tyre, po vijon me normalitet, madje me intensitet që unë them drejtën nuk e kisha pritur. Pra po të shohësh që sot 4 deputet të opozitës kanë marrë detyrën e rëndësishme të deputetit të popullit. Po ashtu siç jam informuar nga mediat juaja apo dhe të tjera, 6 kandidatë tjerë të opozitës, ndërta me sa kam kuptuar 3 nga Partia Demokratike dhe 3 nga Lëvizja Socialiste për integrim kanë depozituar sot dokumentacionin referencial që lidhet me ligjin e dekriminalizimit me qëllim shqyrtimin në seancë plenare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, vendimin për plotësimin e vakancës krijuar në secilin prej listave përkatëse ku ata bëjnë pjesë, që do të thotë që opozita në vend po zëvendëson përfaqësuesit e vet, pra iku një palë, po vjen një palë tjetër. Edhe sot në kuvend është kthyer dhe vota kundër, dhe kjo është një, le të themi, një element i rëndësishëm. Vota kundër. Që këta votuan kundër jush? Po patjetër, edhe vota kundër është institucion në demokraci. Jo, dakord, por nuk është se edhe po të votonin pro edhe kundër, nuk është se ju do të lëkundeshit nga vota tyra, apo jo? Më falni, shumica jonë është ajo simbolika e votës kundër është e rëndësishme, thash. Dhe kemi pasur sot 3 a 4, mund të jenë 10 ose 15, sigurisht në krahun tjetër shumica ka qenë konsoliduar dhe mbetet e konsoliduar, sepse duhet të jetë shumë e qartë për çdo kënd, jo vetëm ata që na ndjekin, por edhe për drejtuesit më të lartë të 2 partive që kanë qenë dhe janë të përfaqësuara në kuvend, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Zgjedhjet e vitit 2017 ishin
të vetmet zgjedhje në Shqipëri ku qeveria ishte ndarë për gjysmë mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, madje ishte një palë zgjedhje ku kryeministri nuk shkelin kryeministrisë sa kohë që ishte fushata zgjedhore dhe zëvendës kryeministrja e emëruar nga Lulzim Basha dhe votuar nga Kuvendi kishte autoritetin qendror në drejtimin e qeverisë, ku opozita prej atëhere ka kryetarin e KQZ-s, prej atëhere ka avokatën e popullit, për aq muaj sa ju desh Lulzim Bashës kishte edhe operatorin e sistemit shpërndarjes energjisë elektrike, edhe agjensinë e legalizimeve, pra Luiznin, nuk di pse ju deshën Lulzimit këto, po të gjitha kërkojnë këtë marrëveshje. Basha shpreh i penduar, po ju jeni penduar për atë marrëveshje? Të lutem, mos më ndërprit argumentin. Pra, ajo që po ju thoja është që kishim një palë zgjedhje të gjithë pranuara, për herë të parë zgjedhjet në Shqipëri morën 7 votat e antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe kjo nuk kishte ndodhur më parë. Pra, 4 të opozitës dhe 3 të mazhorancës votuan në favor të raportit përfunditar edhe të shpalljes rezultatit përfunditar të zgjedhjeve. Rreth 20.000 numërus apo komisioner të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim certifikuan në të gjitha proceset verbale të procesit dhe kemi nga këto zgjedhje tërësisht demokratike, kemi një parlament legjitim, kemi një qeveri legjitime dhe një Shqipëri të angazhuar tërësisht në një proces që kulmon me qershorin, ku unë jam shpresë plot për hapjen e negociatave. Sot në orën 17. Atë mbetemi pak tek në moment si do hapen negociatat me këtë klim politike, se ju jeni edhe përfaqësuesi në disa organizma ose le të themi përfaqësuesi i Shqipërisë në Bruksel, mos gaboj, apo Parlamentin Evropian, dhe dua një përgjigje të qartë, zoti Balla, si do hapen negociatat me këtë klim politike? Unë jam... mos u merrni me këtë termin se... Unë jam objektiv. Gjithmonë, Shqipëria ka pasur disa detyra për të adresuar. Ajo që lidhet me jetën politike, me kuvendin, me institucionin bazë të demokracisë në vend, sigurisht ishte e lidhur me adresimin e çështjes së reformës zgjedhore, pra adresimin e plot të gjitha rekomandimeve të 3 palë raportet të OSBE-dit 2013, 2015, 2017, dhe që unë mendoj se drafti i dakordsuar tërësisht me grupin parlamentar të Partisë Demokratike, dhe që unë jam i sigurt që dhe me ata që do të vinë, pra 3 deputet të rinj të Partisë Demokratike që vinë në parlament, dhe me të tjerë që me sa duket do të ketë, besoj që do të marrë do të jetë drafti i cili do të ketë dakordsinë për tu miratuar. Për këtë draft e kemi, të reformës zgjedhore. Pra, flas, ky është një... Edhe njerëz, zoti Balla, se ka një enigmë të madhe. Bëhet fjalë për reformë zgjedhore në funksion zgjedhje lokale, apo drafti për kodin zgjedhor në funksion të zgjedhjeve përgjithshme. Pra, çfarë ndryshimesh keni bërë, se ne nuk dimë asgjë çfarë ndryshimesh keni bërë kodit. Kodi zgjedhor është një dokument që u shërben të gjitha zgjedhjet. Ajo që po e them unë është Kuvendi i Shqipërisë duhet ta kishte miratuar kodin zgjedhor, sepse në të janë përfshirë të gjitha kërkesat që kishte edhe Partia Demokratike. Mua vjen keq që... Po mund ta thoni diçka mirë, se ju gjithçka ndani me publikun. Çfarë ndryshimesh keni bërë në kod? Të lutem, më ftoni një ditë tjetër, nuk besoj që është kjo dita sot, megjithëse ju e keni gati draftin, 2-3 momente që për shembull listat e hapura që ka një opinion të gjerë për të ndryshuar, i keni ndryshuar? Të lutem. Merrem vetëm pak me qetësi. Jo, qetësi fare. Ajo që po ju them është që rekomandimet e OSBE-dit dhe rekomandimi bazë i tyre ka qenë pikërisht adresimi i një prej problematikave të 27 vjeçare zgjedhje që lidhen me depolitizimin e nivelit parë dhe 2 të komisioneve të votimit. Dhe ky është adresuar. Është në draftin e ri?
Kush do t'i... Pra, shumë interesant, ja, depolitizimi që ju keni qenë për hir të vërtetës keni qenë të hapur, PD ka qenë më refraktare. Pra ju në kodin e ri do të depolitizoni komisionet, zoti Balla? Ajo që po ju them unë, kur e hapëm këtë çështje, është që Partia Socialiste nuk ka pasur kërkesat veta. Partia Socialiste ka treguar gatishmëri për të adresuar të gjitha rekomandimet. Depolitizimin e keni patur, se mbaj mend që takimin e famshëm para 2-3 vitesh. Ajo që po ju them pra rekomandimi për depolitizimin e komisionit ka ardhur nga OSBE Odiri. Dhe ajo që po ju them është që për Partinë Socialiste një çështje mbetet themelore për zgjedhjet në Shqipëri. Që është vota e shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit. Okej, para se të shkojmë te migrantët, sepse është element shumë i rëndësishëm, depolitizimi, kush do t'i numërojë kush do t'i numërojë këtë tutje votën e shqiptarëve? Ajo që po ju them është që po më lat, unë do t'i them gjitha. Dakor, po është e rëndësishme është. Dakord, si doni ju, po unë po ju them që me që hapëm këtë votën e shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit, ta them deri në fund fjalinë. Pra, unë për Partinë Socialiste, vetëm një çështje është ka qenë, le të themi, e pa negociueshme në sensin që për ne është e domosdoshme. Ne duam që fakt është që më shumë se 1/3 e shqiptarëve jetojnë jashtë territorit, e që për kaq shumë vite nuk është dhënë mundësia të votojnë, ne i kemi çelur çelsat në kod për t'u krijuar shqiptarëve, qoftë në Greqi, në Itali, në Amerikë, në Argjentinë, në Australi, në Gjermani, ku tjetë, që të votojnë. Tani të kthejmë të ajo që thatë ju. Pra, ka qenë për hapjen e negociatave, ndër detyrat që Këshilli Evropian 28 qershorit vitit kaluar la për Shqipërinë, ishte pikërisht paraqitja një drafti të ri zgjedhor nga ana e shumicës që adreson rekomandimet e OSBE Odirit në pjesë në kodin zgjedhor. Kjo është bërë dhe ky është i vetmi, le të themi, i shoqëruar kusht, sepse Bashkimi Evropian, Këshilli Evropian u shpreh shumë qartë që në qershorin e vitit të ardhshëm bisedimet për anëtarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë të fillojnë. Unë jam shpresë plot. Këtë rikonfirmuan gjatë javës kaluar dhe siç do të rrjedhin pavarësisht se janë të mbyllura diskutimet sot në Komisionin Politikës së Jashtme të Parlamentit Evropian nga të gjitha grupimet politike, ka një mbështetje ndaj Shqipërisë. Kujtoj këtu rezoluta e votuar një ditë veçantë për shqiptarët, ka qenë në ditën e tonë të shpalljes pavarësisë 28 nëntor vitin e shkuar, rezoluta e Parlamentit Evropian mori 459 vota pro, ku Parlamenti Evropian i kërkonte Këshillit pikërisht fillimin e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë në qershor. Më lejo të këmbgul edhe një herë, sepse depolitizimin e komisioneve nuk ka shqiptar që nuk e përshëndet si veprim që ju keni bërë. Tani, më thoni kush do që ta bëjmë më të thjesht, kush do t'i numëroj depolitizim, çfarë do thotë? Do përfshini mësues, do përfshini avokat, do përfshini, nuk e di, gjyqtar, çfarë, si do jetë pra në 30 qershor, kush do t'i numëroj? Nuk do t'i numëroj më as PS, as PD zgjedhjet. Kush do t'i numëroj? Ajo që ju thash unë është që ky ka qenë në drafting i cili do kishte qenë mirë të ishte miratuar në dhjetor. Po. Kjo nuk është bërë mundur të miratohej në dhjetor. Pra ndryshimet e kodit. Partia Demokratike nuk ishte dakord me këtë gjë kaq të mirë që ju thoni dhe me drejtë e thoni. Se ai që luan nuk mund të numërohet, bëj edhe lojtarin dhe arbitrin, është logjike kjo. S'ka ndonjë. Ju bëni pyetjet, unë do bëj përgjigje. Po dakor, po më përgjigjen e të themi. Po them, pra ajo që dua të jetë shumë e qartë është që ne kemi, pra ky është diçka që funksionon në çdo vend evropian. Po. Pra historia do ta quaja staliniste që kush voton edhe numëron, ose më falni, kush votohet edhe vetë numëron, duhet marrë fund një herë për gjithmonë. Dhe ne kemi qenë gatshëm. Partia Demokratike nuk pranoi. Tani kemi dy grupet e PD-s dhe LSI-s, por ri për të rihen në kuvend. Dhe gjithmonë apeli ynë është që të votohet. Por po të kesh parasysh një rekomandim ose një standard për cilësinë e zgjedhjeve që ndryshimet në kod nuk duhen bërë, të themi, jo më vonë se 6 muaj para zgjedhjeve. Atëherë
çdo lloj ndryshimi në kot nuk do t'i referoj zgjedhjeve të 3 qershorit. Por sigurisht kjo është pjesë e një diskutimi edhe në vijim për tu parë. Por ajo që duhet ju them është që në 30 qershor në zgjedhjet vendore, shqiptarët do të votojnë në të 61 bashkitë për menaxherët e qytetit dhe për parlamentet lokale të secilit prej 61 bashkive. Ne kemi filluar një punë intensive, përgatitore, jemi vetëm një forcë politike që le të themi kemi përmbyllur një fazë të rëndësishme, pothuajse në pjesën më të madhe të territorit të përzgjedhjes të sondazheve për kandidatët. Mund na jepni një kandidat zoti Balla apo t'ua bëjmë pyetjes, ndoshta. Në disa prej bashkive vijojnë në qarku juaj. Do ketë më zoti Sejdini apo rregulli juaj i Partisë Socialiste për 3 mandate do të vlej për gjithë? Pavarësisht se nuk e përshkruan ose nuk e parashtron ligji. Pra, dikush me 3 mandate dhe mund garoj sërish, po do jetë zoti Sejdini në qarkun e Elbasanit? Zoti Sejdini ka pasur nderin të shërbej qytetarëve të Elbasanit për 12 vite, prej vitit 2007. Ka bërë punë shkëlqyer në drejtimin e asaj bashkie dhe tashmë e ka shpallur që ai nuk do të garoj më për një mandat 4 në krye të Bashkisë Elbasanit dhe ne jemi në një proces konsultimi publik me qytetarët përmes edhe përdorjes anketimeve sociologjike për të kuptuar se çfarë dimensioni, çfarë personaliteti duhet gëzoj kryetari i ri i bashkisë, si propozuar nga Partia Socialiste, dhe jam shumë i sigurt që kemi identifikuar kandidaturat e mundshme tona, të cilat kënaqin pritshmëritë e njerëzve për më shumë energji të reja, më shumë eksperiencë institucionale dhe më shumë leadership në trajtimin e një bashkie që është një prej më të rëndësishme në vend. Pra, për të qenë korrekt edhe me rregullat tona të brendshme të Partisë Socialiste, askush prej nesh nuk ka drejtën që të dalë mbi vendimarrjen e institucionale të strukturave të Partisë Socialiste, të cilat në moment të duhur shumë shpejt. Okej, megjithatë, besoj dhati përgjigje dhe publikut për zotin Sejdini. Po për zotin Dakoj, e keni këtë përgjigje kaq të prerë sa për zotin Sejdini, do të jetë ai kandidat apo jo? Se zoti Dakoj është një nga të akuzuarit e opozitës, për çështjen dosjen 339. Ju thash që ne jemi duke zhvilluar një proces. Në fund të këtij procesi do të merrni edhe ju përgjigjen, por në rastin që unë ju thash, jam drejtuesi politik i qarkut të Elbasanit dhe ju thash dhe ju shpjegova se si zoti Sejdini ka marrë vendim për të mos vijuar më, le të themi, detyrën e rëndësishme, siç ai ka kryer me përpikmëri, me ndershmëri atë të kryetarit të bashkisë. Por nuk ka një vendim të tillë nga zoti Dako, sipas jush, deri tani. Unë i thash për Elbasanin. Besoj e keni dëgjuar tashmë akuzën e re të opozitës për qarkun e Dibrës. A ka eksponent të lartë Partisë Socialiste të përfshirë në atë dosje, zoti Balla? Para herë është që qoftë edhe në nivel indicjesh, nuk po themi në nivel provash, por në nivel indicjesh, keni informacion pse flet lideri i opozitës për dosjen e Dibrës tashmë? Çfarë ka ajo dosje? Lideri i opozitës ja ka marrë dorën të shkelë ligjin. Pra, dokumentat konfidenciale, hetimore të prokurisë, janë kthyer tashmë shpeshherë në një objekt qesharak për baltje, ndërkohë që unë i bëj apel prokurisë që për çdo politikan, qoftë ky Partisë Socialiste, apo i Partisë Demokratike, apo i kujdo partie, LSI-s patjetër. Pse LSI-s? Keni informacion që... Jo, më fal, me që përmenda të lutem. Me që përmenda partitë, thash. Okej, thash se mos kishit informacion. Ka sa dush informacion për ata, po mos u... Na i thonin nëse ka. Të lutem.
Se nuk besoj mazhorancës ka informacion të organi akuzës, si që ka opozita, se këtu po del opozita ka më shumë informacion se ju, zoti. Të lutem, Sonika, ajo që po ju them unë është diçka tjetër komplet. Më bët një pyetje dhe po ju përgjigjem. Pra, ajo që po ju them është që nuk e ndihmojmë ne drejtësinë, ne politikanët, nuk e ndihmojmë kur drejtësinë duke vjedhur fashikuj brenda dosjeve të prokurisë për t'i përdorur ato për sulme politike. Në ditën që prokuria fillon një hetim, dhe ky është një standard që partia ime e ka vendosur në këtë vend. Ditën që prokuria ka filluar një hetim, unë duhet të isha këtu ende, edhe në studion tuaj, duke ngritur zërin, apo në konferenca shtypi, për të vijuar akuzat e financimit rus të Lulzim Bashës, për të cilin mjafton të interesoheni ju në dyert e prokurisë shqiptare, si gazetar me eksperiencë që jeni, dhe të kërkoni statusin e atyre hetimeve. Se nuk dini që ka hetime për ndëkim rus të lideri opozitës. Nëse ju nuk e dini, kjo është fatkeqësi, po ma thoni ju, cila është dosja? Gjithë Shqipëria e di që fatkeqësin nuk thoj sa. Jo, s'ka problem, se mungesë e informacionit s'është ndonjë gjë, nuk e marr si ofensive zoti Balla, po problemi është cila është kjo dosje. Të lutem, e solla si shembull. Pra, nga ana ime ka pasur një akuzë ndaj Lulzim Bashës, e cila është shoqëruar me dokumentacion të rregullt, se si Lulzim Basha në vitin 2017 është financuar nga burime dyshimta me prejardhje ruse, që shkojnë në shumën e $650.000, para të cilat janë përdorur për të nxjerrë imazhin e Shqipërisë dhe për të rregulluar takime të Lulzim Bashës. Sapo prokuria, të lutem. Duhet të pyes që kanë kaluar 2 vjet, nuk ka asnjë akuzë për zotin Bashën. Të lutem. Jo, se s'ka të flasim me fakte. Po të lutem, ta mbaroj edhe. Sapo prokuria filloi njoftoi zyrtarisht hetimin dhe morin pyetje funksionarët të Partisë Demokratike, ndërta sekretarin e përgjithshëm zotin Ristani, kryefinanciarin e tyre nuk ja di si quhet, e të tjerë. Prej asaj dite, unë dhe kolegët e mi nuk kemi bërë më konferenca për shtyp. Dhe akuza, sepse që nga i moment kemi besuar që prokuria do të vijojë hetimet. Sot jemi në një fazë që jo vetëm prokuria shqiptare, por edhe prokurit të vendeve tjera. Në shtetet, të lutem, qetësohu. Jo, po kanë kaluar 2 vjet zoti Balla, si prisni akoma hetimet ju për... Të lutem, merr vetëm me pak qetësi. Unë qetë jam fare, po problemi është që kështu me akuza politike nuk vazhdohet në këtë vend. Falni, po ndoshta nuk po e kuptoni ku e kam unë. Unë po them, kur fillon prokuria të hetoj, politika duhet heshti. Dhe unë ju solla një shembull se si në momentin kur filloi prokuria të hetoj, ju heshtet. Ne heshtim dhe presim. Se kuptova, po. Ajo që po ndajmë ju pavarësisht se ju s'po çështja apo jo? Ajo që po ju them unë ju është që jemi në një situatë kur jo vetëm prokuria shqiptare, por letër porosi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Skocia ka për këtë çështje. Po. Dhe përsëri unë nguroj të dalë, të marrë përsipër, të ngrej unë akuzë, sepse kam besim që akuzat i ngrej prokuria. Edhe rasti që u përmendët. Qoftë ajo që thatë ju, zgjedhjet Dibër, thanë ju, nuk i ngrej dot akuzat në Shqipëri më politika. Ndryshimet kushtetuese të 22 korrikut të 2016-s e kanë hequr përfundimisht kontrollin e politikës nga drejtësia. Prokuria është tërësisht e pavarur, gjykata është tërësisht e pavarur. Pra, ajo që po përpiqem unë të shpjegoj ju dhe sigurisht publiku na kupton, është që Lulzim Basha ka një inflacion akuzash, të cilat sipas tij i merr nga fashikujt dokumentat e prokurisë, dhe ajo që unë po bëj është e nxis prokurin të ngrej akuzat, të vijojë hetimet, por është do kishoteske,
diletantizëm nga ana e Partisë Demokratike që të vazhdoj. Një gjë është e sigurt. Nëse pyesni shqiptarët dhe krahasoni se ku ishte Partia Demokratike para 30 ditësh dhe ku është sot, t'jeni të sigurt që Partia Demokratike është disa me diferencë të madhe për qyeshmëria në popullin shqiptar. Keni sondazhe zoti Balla? Patjetër. Cilat janë sondazhet që keni? Nëse në mund na i tregoni. Sepse ajo që ka bërë Partia Demokratike në këto ditë, duke goditur institucionet, duke dëmtuar imazhin e Shqipërisë, duke bërë Shqipërinë objekt të lajmeve negative botërore, ka ndikuar tërësisht tek turizmi, po ndikoi ke turizmi, ka ndikuar ke ekonomia shqiptare, ka ndikuar tek mendja e çdo familje shqiptare duke i sjellë më shumë stres për hallet e përditshme, ka ndikuar tek dëshira për të shpenzuar e konsumatorëve, e kështu gjitha përpasojnë ndikojnë tek ekonomia, ndikojnë tek vendet e punës. Okej, megjithatë zoti Balla, lutem, kur kanë qenë këto çështje që unë thash më lart objekt shqetësimi dhe diskutimi nga ana e Partisë Demokratike dhe Lulzim Bashës. Lulzim Basha, droga, krimi, ndërkohë kur nuk qej i gatshëm sa kohë që ishte në parlament, se tani të shkoj. Ku të shkoj? Ka shumë herë më shumë kohë të shkoj në Holland, se ikën nesër. Po ai ka dhe mbështetësit e tij, të cilët nuk është se ju ndjeni rehat që keni zhvilloni seanca me gjithë ata njerëz në oborrin e parlamentit, zoti Balla. Është hera e dytë që zhvilloni seanca të tensionuara. Apo do vazhdoni deri në 2021 me këtë situatë? Ajo që u thash para pak kur filloi emisioni është që unë nuk surprizohem as pak nga prezenca e Lulzim Bashës në hyrjen e kuvendit ose përpjekja e tij, prapë e theksoj, don kishoteske me mullinjtë e erës për të penguar funksionimin normal të kuvendit. Nuk u habita seancën e kaluar kur e dija fare mirë, e pa thënë Edi Rama me drejt qysh 2 vite më parë që kur vi momenti i ngritjes institucioneve të reja të drejtësisë, Saliu dhe Lulzimi bashkë me Tash Bashkuar dhe Monika do të ndjejnë dhimbje të rënda që do t'i shkaktojnë sjellje të pakontrolluara. Dhe sjellja e pakontrolluar është pikërisht veprimi vetvrasës për ta politikisht, ndoshta për ta personalisht, sepse për fat mirë partitë e tyre vazhdojnë të përfaqësohen në kuvend, do të vazhdojnë të përfaqësohen në kuvend, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Ata s'mund të jenë opozitë nëse votojnë ligjet tuaja, zoti Balla. Pastaj ç'kuptim ka ajo? Unë nuk di si t'ua shpjegoj juve, ju thash që sot deputetët e LSI-s kanë votuar kundër ligjit. Okej, dakor, po thatë që do nevojiten nesër 84 vota. Përveç reformës zgjedhore, pse duhen 84 vota? Çfarë i duhet? Pse ju duhen 84 vota? 84 vota apo 94, si doni ju, janë... Ç'do thotë 94? Do ndryshojnë edhe kushtetutën tani? Lutem. Jo janë numra që jo të tërheqin vëmendjen, nëse më thuan 94 vota, do të thonë mundet të shkojnë që do ndryshojnë edhe kushtetutën. Jo, fal. Ajo që po ju shpjegoja është që thash 84, 94, 104, si doni ju, po ju thash është që këto janë votimet e cilësuara, të përcaktuara nga 2 votime të cilësuara ka kuvendi, me 3 pestat edhe 2 tretat. Dhe nuk është ky shqetësimi. Kuvendi i dashur Denis quhet funksional kur ai ka shumicën absolute të antarëve të tij. Pra 71 vota. Dhe ky kuvend është legjitim, ky kuvend është në funksion të detyrës dhe të mandatit dhe të besimit që i kanë dhënë shqiptarët, ka përmbushur deri tani 90% të paketës reformës drejtësi, vetëm me votat e Partisë Socialiste. Çfarë ka mbetur nga reforma? Po janë dhe vetëm 2 ligje tjera. Njëri është për oficerët e policisë gjyqësore dhe një ligj tjetër i ngjashëm që ka përsëri
nevojë vetëm për 71 vota në Kuvendin e Pra nuk keni nevojë fare për opozitën, për reformën në drejtësi. Pra nuk keni nevojë për votat e opozitës, për këto dy ligje apo? Patjetër. Kështu që opozita nuk ju e pengon më reformën. Patjetër. Atëherë pse sipas jush opozita ka frikë nga reforma kur ajo s'ka asnjë mekanizëm për ta bllokuar? Ju thash, përpjekja e fundit ishte për le të themi votimin e strukturave. Megjithatë, edhe ajo nuk ndodhi. Ka patjetër, sepse ju nuk e dini që të zgjedhurit e ri, marr këtu për shembull antarët e gjykatës kushtetuese, Këshilli i Lartë i emërimeve në drejtësi i propozon kuvendit 3 kandidatura dhe kuvendi duhet zgjedhë një prej tyre me 84 vota. Por ligjvendësi ka gjetur mekanizëm bllokues. Aso kohë përsëri ne kemi gjetur mekanizmin për të mos ja dhënë mundësinë Lulzim Bashës apo Sali Berishës ta hedhin Chelsin në det, por u kemi dhënë mundësinë që të përzgjedhë vetë KED-ja ose KLG-ja në rastin e antarëve të gjykatës lartë, ose KLP-ja në rastin e prokurorit përgjithshëm, një prej 3 antarëve të cilët të rankuar pra sipas një vlerësimi me pikë. Kush është vlerësuar i pari? Transmetim të drejtë për drejtë një media ruse të protestës. Ju keni informacion ka ndikim rus edhe në protestën e opozitës? Nga ato që ju mund të keni për shkak edhe të informacionit edhe si përfaqësues si mazhorancës apo edhe pranë institucioneve që mund të japin informacion në këtë drejtim. Ka ndikim rus në këtë protestë? Është e habitshme se si prej shumë kohësh tashmë, që prej 16 shkurtit, transmetohet direkt nga protesta apo nga selia e Partisë Demokratike për televizionin shtetëror rus. Dhe nuk di se sa rëndësi pas ka për qeverinë ruse zyrtare, organin zyrtar, median zyrtare ruse, protesta e opozitës në Shqipëri. Dhe lidhur dhe me ato që unë po ju thoja në pjesën e parë të emisionit, pra që ka pasur një akuzë, unë kam qenë drejt për drejt aso kohë, mund të risillni në vëmendje të publikut akuzat e mia në emër të Partisë Socialiste por një skem financimi të dyshimt me shumë para, $650.000, në interes të Lulzim Bashës në dëm të Shqipërisë. Dhe një akuzë që, ashtu siç ju thash, sot është në hetim, dhe për shkak se është hetim, unë kam mbyllur gojën më për të pritur rezultatet e hetimit. Por, meqense kjo lindi pra, duhet ju rikujtoj dhe njerë që ky është një hetim i cili përfshin një skem financimi të dyshimt me burime që vinë nga Rusia, me oligark rus, sipërmarrës rus, të cilët janë financuar nga shteti përmes punëve publike në vendin përkatës dhe që një pjesë të këtyre financimeve janë gjetur përmes kompanive Guack të kenë financuar lobimin kundër Shqipërisë nga ana e Lulzim Bashës dhe ky interes i dyshimt i medias shtetërore ruse për protestën e Lulzim Bashës dhe të Monika Kryemadit dhe të Sali Berishës është disi i dyshimt. Ju thatë janë 2 letër porosi që kanë ardhur për këtë çështje, nga SBA dhe nga Skoci. Mund na thoni diçka më tepër çfarë përmbajnë këto letër porosi? Po nuk jam Lulzim Basha dhe nëse këtë gjë do ta kishte Lulzim Basha ndaj meje, ju imagjinoni se çfarë mund të kishte bërë. Ju jeni media e respektuar dhe si e tillë i keni të gjitha mundësitë të interesoni pranë institucionit të prokurorisë. Jo, di pse u bëj këtë pyetje zoti Balla, sepse nëse do vendosim në peshore ndikimi rus dhe le të themi vjedhjen ose blerjen e votave, padyshim që çështja më e rëndë do ishte ndikimi rus. Po pse nuk flet mazhoranca për këtë çështje? Ju folët sot, por nuk është se ka le të themi, ju e shikoni Shtetet Bashkuara të Amerikës
kemi 2 vite aty që flitet vetëm për atë që mund të jetë hetim ndaj presidentit Trump për atë të ashtu quajtur ndikim rus në zgjedhje. Çfarë ka realisht për liderin e opozitës në këtë drejtim? Ne të dy jemi shqiptar. Se të dy e dim që Shqipëria është një vend i antar i NATO-s dhe Shqipëria për vite me radhë ka qenë imune ndaj ndikimeve ruse. Krejt pa pritur prej 2 vitesh tashmë, që është nga çadra, e më pas tek financimet në dëm të imazhit të Shqipërisë me financime artikush që nxinë Shqipërinë në media të rëndësishme amerikane. Dhe më pas përmes përdorimit të kompanive Guack të Binjada Trade, mos harroj, përmes Binjada Trade, disa rus pronar kompanish kanë financuar një transfer të parash në interes të shërbimeve të kryera në favor të Lulzim Bashës dhe të Partisë Demokratike. Dhe ky ka qenë dyshimi i parë. Ajo që thatë ju me drejtë, edhe unë bie dakord, si ndodh që krejt pa pritur një protest me 1.500 vet, si ajo e sotme, e Partisë Demokratike, tjetë objekt i transmetimit live nga televizioni shtetëror rus. Sot, në këtë moment që flasim, mund të ketë pasur në kudo nëpër Europë edhe protestat të tjera dhe më shumë pjesëmarrje. Por megjithatë, një gjë është e sigurt që Shqipëria si vend antar i NATO-s është shumë imune, edhe pse ndonjë politikan mund të kenë humbur rrugën dhe mund të ketë rënë në grackat e padëshiruara të atyre që nuk janë vende miqësore me NATO. Po mirë, megjithatë nuk është kaq e thjeshtë nga ana juaj, se ju keni përgjegjësinë e shtetit, zoti. Kur them ju, kam parasysh qeverinë, mazhorancën, pra nëse ka realisht një skandal të këtyre përmasave, cila do ishte ose cili është reagimi i mazhorancës në këtë drejtim, qoftë edhe ndaj liderit të opozitës? Fal, ajo që po ju them unë po reagoj me qetësi dhe po ju them që shpresoj që këto implikime, këto dyshimet mos janë të vërteta, kaq. Zoti Balla, vetëm diçka dhe më pas do kaloj te pyetja tjetër. Ju thatë kjo çështje po hetohet nga organet tona të drejtësisë, vetëm në Shqipëri apo edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Sa vende janë përfshira në këtë hetim? Unë kam thënë që prej shumë kohësh që hetimin që përfshin edhe Lulzim Bashën për historinë e kompanisë Guack të përfshirjes së transfertës parave për $650.000, është një hetim që zhvillohet dhe duhet zhvillohet njëkohësisht në 3 të paktën, por mos thënë dhe në Belize në një prej offshore-ve të përfshirë, por kemi një kompani e cila, pra një shërbim që është kryer në favor të porosicit që është Partia Demokratike dhe Lulzim Basha në Tiranë, kemi të përfshirë një kompani të hapur posaçërisht për këtë transakcion që Binjada Trade në Skoci, një kompani Guack në Belize, një prej offshore-ve më të njohur në botë, dhe sigurisht një shërbim të kryer në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sigurt është që për Shtetet Bashkuara të Amerikës ky është një krim federal, edhe që hetohet nga Byroja Federale e Hetimit, por unë nuk do të bëj komente sa kohë që ky është një proces hetimor dhe kemi një rregull brenda Partisë Socialiste, sa kohë që drejtësia bën hetim për një çështje, ne rezervohemi për të vijuar, le themi, akuzat publike. Kemi plot informacione, unë kam vazhduar ta ndjek. Kujtoj këtu që për një prej personave që unë përmenda aso kohë Ekim Alptekin, një mik i familjes Lulzim Bashës, si shfaqur edhe në median tuaj një prej fotografive kur teksa zoti Basha kryente ceremoninë e martesës personit me bashkëshorten e tij, është sot i shpallur në arrest ndërkombëtar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për pagesa dyshimta. Zoti Balla, data 16 mars është protesta e radhës për opozitën. Në fakt ka folur me nota shumë pesimiste një nga kolegët tuaj, Spartak Bravo. Ai u tha që duke akuzuar gjithnjë Sali Berishën, tha kësaj radhe
ai do mundohet të krijojë ato që quhen viktima aksidentale në mes të turmës, duke parë që policia nuk po përgjigjet. Duke shpresuar që absolutisht mos kemi skrenat kësaj natyre. Megjithatë, ai ka kapacitetet kjo qeveri për të garantuar qetësinë dhe rendin publik në këtë vend, zoti Balla? Babataku e një mirë. Jo, dhe unë kur e lexova thash ç'është ky skenario Gurzin, nëse do ishte i vërtet. Nuk e di se sa a është retorik politike apo është realisht një Babataku e një mirë ajo po thoja, dhe e më një mirë si funksionon Saliu. Për shqiptarët nuk ka asnjë dyshim që rikthimin i pamjeve të ngjashme me ato të vitit 97 tregon se ujkuqime në ndërron, por zakonin nuk e harron, thot populli, që Sali Berisha sa herë që i preken interesat e tij apo të familjes tij politike apo familjare, kthehet në zakon e vjetër. Dhe ajo që po ju thoja që në fillim të emisionit është që nga gjithë kjo histori humbin shqiptarët e thjesht, njerëzit e zakonshëm këtij vendi. Njerëzit që luftojnë ditë për ditë që të gjejnë një vend pune, por teksa dëmtimi i imazhit të Shqipërisë sjell dëmtimin e të ardhur nga turizmi. Edhe të ardhur nga turizmi lidhen drejt për drejt me ekonominë, dhe ekonomia është sigurisht baza e shëndosh e vendeve të punës. Patjetër që gjithë kjo përpjekje Sali Berishës bie ndesh me interesin e çdo familje të thjeshtë të zakonshme të këtij vendi. Po mirë, megjithatë pyetjen unë e kisha, a ka kapacitete kjo qeveri, kjo mazhorancë për të garantuar protestën në 16 mars dhe rendin publik gjatë kësaj periudhe të vështirë? Ajo që do doja të thoja në fund të bisedës sonë është shumë e qartë, është që sot ishte një shprehje tjetër kuptim plot se si policia e shtetit shqiptar ka rilindur pas vitit 2013 dhe gjej rastin ta falenderoj drejtorin përgjithshëm policisë, gjithë efektivin e policisë së shtetit, pa dyshim ministrin Leshaj për një qasje tërësisht europiane të policisë përkundrejt huliganizmit. Pra ajo që kemi parë deri tani në 16 shkurt, në 26 shkurt, paksa më e kontrolluar sot, ndoshta edhe një herë tjetër, është pikërisht një huliganizëm i sponsorizuar, i motivuar, i frymëzuar nga leadershipi aktual i Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste, por që ka marrë ndërshkimin e duhur, po të kemi parasysh numrin e personave të kallëzuar penalisht nga drejtësia në dëm të për shkak të dëmtimeve të sjella në pronën publike. Një pyetje shumë shkurt sepse nuk kemi dhe shumë kohë. Ju dje media jon ka transmetuar një lajm për një konfirmim që kryeministri Rama i ka bërë kandidaturës Erion Veliaj në Tiranë. E konfirmoni dhe ju? Kjo është në kohën shtesë, se 45 minuta. Ajo që thash unë edhe për pyetjet ju pyetet për plot kandidatë tjerë është që ne nuk do të presim afatin, le të themi, depozitimin të emrave në KQZ, por ky do ndodhi shumë përpara. Kongresin e marsit, e keni tani kongresin e marsit. Pse jo? Por duhet jem shumë i drejt për drejt në përgjigjen e pyetjes tuaj. Erion Veliaj e ka justifikuar besimin e Partisë Socialiste, por më shumë se kaq të gjithë qytetarëve të Tiranës, me punën e shkëlqyer që ka bërë në këto 4 vite dhe në vlerësimin tim meriton tërësisht besimin edhe të atyre që nuk e votuan në 2015 që t'i japin besimin për të qeverisur Tiranën edhe për 4 vite të ardhshme. Zoti Balla, faleminderit për intervistën. Faleminderit për mundësinë që më dhatë. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të intervistës me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, zotin Taulant Balla. Natën e mirë dhe mirupafshim.